shenjtori i ditës. Më 30 të këti muaj festojmë, kujtimin e oshënarit Isaku, igumen në manastirin Dalmaton në vitin 396. Kujtimin e dëshmojt Natalio, kujtimin e dëshmorve Romanoj, Teleti Evsevio Haralambi, Kristina bashkë me të tjere të cilët vdiqe në zjarë në qytetin Nikomedia, kujtimin e dëshmorit Efplos dhe kujtimin e oshënarit Varlami. Me ndërmitimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, më shirona dhe shpëtona, amin. Shërnik Sakë rëfyesi themeluesi i manastirit të Dalmatëve në Konstantinopoj. Aty një shenjt ishte një eremit sirian, i cili jetonte në shkretëtir gjatë persekutimit të perandorit Valens në vitet 364-379 kundër të krishterve. Në vitin 378, tek po pregatite perandori në fushat kundër godve, mbledhur pranë në brigjet e Danubit, shenjti u paraqit atij dhe i tha: Madhëri, urdhëro të rihapen kishat dhe do të kthehesh fitimtar, por sovrani e përbusi. Të nesërmen, asketi shkoi përsëri përpara e aja përsëriti pra kërkesën, por Valensi i iku me njan. Ditën e tretë i preu rrugën dhe i rrëmbeu kapistrën e kalit e nuk pushonte së përsërituri kërkesën e tij. Kur arritën një gryk të thellë, perandori i lodhur i urdhëroi rojt e tij ta kërkonin shenjtin. Shenjti ra në mes të manave, si një krevat të ratëshëm dhe dy të rinjë të veshur me roba të bardha, e të roqën, dhe e të quar më pas shëndoshe e mirë në Konstantinopoj, në mes të sheshit, para perandorit që po vinte. I çuditur, Valensi e pyeti nëse ishte ai që kishte rënë në atë gryk. Shenjti ju përgjigj sërisht: Hap kishat dhe do të kesh gëzim. Nëse nuk vepron kështu, ta dish se do të humbësh, armiqtë do të djegin mbi kashtë. I të ndritur nga ky zbulim, perandori ngarkoi dy senator, Saturninin dhe Viktorin, të ruanin pra Isakun derisa i të kthej. Betejë u zhvilluar pra në Adrianopolit më datë 9 gusht të vitit 378, ku ushtria e perandorit u shpartallua. Valensi u tëroj që u fshenë një mullar kashte dhe barbarët e zbuluan, atëherë pra dhe i vunë zjarrin. Kështu që perandori u doj që mjerueshëm, duke u përmbushur kështu edhe profecia e Isakut. Trupat që kishin shpëtuar nga përleshja, donin ta vinin në provë Isakun dhe i thanë: Përgatitu të japësh llogari për sjelljen tënde, sepse perandori po kthehet. Por shenjti u përgjigj: Ja, era e kockave të tij të djegura më ka ardhur që prej 7 ditësh. Kur Theodosi i Madh erdhi në pushtet, si u informua për rolin e madh që kishte luajtur Murgu, e liroi dhe shpalli një dekret i cili u kthente ortodoksve përdorimin e kishave të tyre pas 40 vjetësh ndalimi. Isaku deklaroi gjithashtu se tashmë misioni i tij kishte përfunduar dhe se duhej të kthehej në shkretëtir. Por Saturnini dhe Viktori e lutën me lot të qëndronte në qytet e të ringrinte jetën monakale të lënë pasdore gjatë persekutimit arian. Por ai pranoi vetëm me kusht që t'i ndërtonin një qeli në një vend të qetë edhe veçuar. Të dy senatorët u bënë fëmijët e tij shpirtëror. Saturnini ofroi një tokë të vogël në Samathia pranë Sirolofos, ku shenjti u vendos një qeli modeste dhe e filloi jetën e tij eremite. Çdo mëngjes, të dy fëmijët shkonin dhe i merrnin bekim. Shumë njerëz të tjerë të perëndishëm e vizitonin. Vetë perandori Todos shkonte e shikonte dhe i kërkonte lutje për perandorin. Shumë xhënës shkuan pranë tij dhe pak nga pak vendi pra u bë manastiri i parë në Konstantinopoj në vitin 382. Në ndikimin e tij shumë vëllazëri të tjera me rreth 50 mur që ndërtuan si brenda qytetit ashtu edhe përreth tij, veçanërisht ai i shën i patit. Shën Isaku gjithashtu i vizitonte shpesh dhe i nxiste në punët shpirtërore të gjithë. Megjithse nuk kishte një autoritet zyrtar, nderoi si atë nga të gjithë murgjit e kryqytetit. Kur mësonte se njerëzve u mungonin gjërat më të nevojshme, vinte në dieni të krishterët në mirëqenie
dhe këta i ndihmonin. Ditët e ti të fundit i kaloi në paqe në manastir, u lajmëruan nga Zoti për largimin e ti, mblodhi dishepujt dhe i ngushëlloi të qëndronin të fort dhe i caktoi gjithashtu dalmatin që ta pasonte më pas dha frymën e Perëndis në vitin 406. I gjithë populli u i dhërua. Pas ceremonisë në katedrale drejtuar nga Patriku Aureliani, një personazh i oborrit, i cili ishte administratori i zgjedhshëm i shentit, dërgoi një grup ushtarësh që të mbanin trupin e shentit e ta vendosnin pra në kriptin e kishës së ndërtuar nga vet Aureliani për nder të shën Stefanit. Dëgjuat shenjtori i ditës.